Arqipeshi I diocezës Shkodër Pultim Zot Angelo Masafra ka përcjell mesazhin e tij në prag të festës së Krishtlindjes. I Zot Masafra tha se Jezusi Krisht lindi për t'i dhënë bezdit të keqes që banon në zemrat e njerëzve. Nuk kemi frikë ta mirpresim Krishtin, edhe nëse ndërgjegjja jon mund të dridhet përpara mesazhit të tij, theksoi Masafra. Çdo Krishtlindje është e tillë, edhe për secilin prej nesh kur mendojmë se festojmë duke mos marrë parasysh arsyen pse festoj. Aq e vërtet, është sa I quam festat e fundvitit, sepse është papërshtatshme që të pranojmë se arsyeja pse zbukurojmë, ndriçojmë, japim dhe marrim dhuratat, është lindja e Jezu Krishtit. Nëse ai do të kishte mbetur për gjithmonë fëmijë, do të ishte më të kënaqur, dhe ngjarja si e tillë do të ishte më e mirëpritur. Në fund të fundit, bëhemi më të bukt kur mendojmë për lindjen e një krijese të re. Por kjo fëmijë, jo, është ndryshe. Ta shikojmë në prehin e nënës e ti, është si ta shikojmë atë të zbritur nga kryqi dhe të dorëzuar në krahën e sojës e dimshme. Ta shofimi duke pushuar në grashtin e një stalle të në shkëmbë, është si ta shofim të vendosur në varrin e bërë në shkëmbë. Ky fëmijë ka lindur për të vdekur, si të gjithë ne. Ai lindi për t'i dhënë bezdi të keqes që banon në zemrat e njerëzve dhe për të na dhënë lirinë neve të burgosurve të së keqes. Ta shikoshe këtë fëmijë është e pakëndshme, përse ai është ajo fjalë që pretet si një thikë me ditehe për të shtyrë dhe për të nxjerrë në shesh të vërtetën tonë. Nuk kemi frikë ta mirëpresim Krishtin. Edhe se ndërgjegja jon mund të dridhet përpara mesazhit të tij, dijeni se ai është gati aty për të falur dhe për të mirëpritur secili prej nesh, duke na zbuluar edhe një herë fytyrën e mëshirshme të hijut. Prandaj, të mos lejojmë që këtë festë ta jetojmë edhe një herë gati si pagan. Ta shfrytëzojmë këtë rast për të lejuar fëmijën e betremit që të hyjë në shtëpi tona, në jetën tonë, në marrëdhënie tona njerëzore, në vendet tona të punës, të kulturës, të shkencës. Nuk mund të bëj keq ai që ka ardhur vetëm për të mirën tonë. Urimi im ju mbërrift të gjithëve ju, katolik, ortodoks, krishterë, dhe ju, njerëz të vullnet të mirë. Qoftë vërtet një krishtlindje e shenjtë me pikëpritjen e sinqertë dhe të guximshme të Jezu Krishtit në jetën tonë.